xhelozaj. Nuk mundesh me ma qitë emrin që xhelozaj. Unë po të them suksese si një shoqe e mirë. He, tash unë të do dhëmë suksese. Po? Me të ne. Petën. Çka di? Petën. Çka di? Petën a murana jo. Për tonë, jo. S'të haraj se nuk e ke real. S'kam që me No. Po jo, se këtë vërtet. E djena dhe E me kone kom të vërtet. Çka, pse po kesh? Tani jo, Klodi nuk din sen. Klodi është i pafajshëm. Klodi shok, shok, kallamoq. Tërërërërërë. Unë nuk di kur qa, thjesht e di As unë nuk di kur gjo, vetë e keni ba situatën. No, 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 këtë se pranaj kur. As unë. Unë kam folë me kamera çdo ditë. Ata e din, unë e them për publikun. Ata e din çka menoj unë. Ata din që çka. Ta shpënoj suksese, nuk mund të uroj me një person me të cilin e di që s'kemi kanë e lumë të njëjtë. Mund ta uroj kur ti jesh me personin e saktë. Lejtar, lejtar, Pa, lejtar, no, no. ti je lejtar. No, no, no. Kuptoj ti je hik këtu me luj, ti lun me emocione, lun me ndjenja, lun me pëlqime, lun me A jam tallë me në kanë? Jo. qa do që ki ndorë ti lun. A jam tallë Se me në ti je kanë? hi me lujt, Jo. ti e ki atë synimin tënd, unë e di. Çka të them? Ti s'ki sen, ti veç provokon. Unë, Je. O, pe dina që keni. Unë s'kam sen, që të më thonë? Që më thonë unë s'kam sen? Ti je hi misionin tënd, si, se cili. Çfarë misioni? Po ty s'ti intereson as për pëlqime, as për sana. Unë e di. Mendimi yt. Unë e di. Mendimi yt. Ka marrë info për njerëz shumë të dashur. Po, pe ku, pe Hygerc. Vetëm një gjë mos harro, me ka do që të flasish këto, ti nuk e din çka e kam kazu, se ja kam kazu edhe pse. Çdo fjalë nuk merret për bazë këto. Kaq. Shko. Se ti me mu kështu e ke ban një bisedë për shembull në 20 minuta, masanej i kthehesh te toni. Në të nesërmen prapë e njëjta gjë. Me kanë dy Benita ndoshta ndahen po. E pse të thonë kështu? Përderisa thu që unë e shoh që kam të kam të pëlqem, kënej thu me mu 20 minuta, me tonin, pse? Se di, efekt lojet. Pse? A, efekt loje. Po është e vërtet që rrin me ta, oj Benito, nuk jam të rrejt. Unë çdo gjë që kam thënë nuk E është pse po rrejt. thu me mu veç 20 minuta? Po është e vërtet sa rrim na, po ti çysh se ke E filluar pse me pas. pe cek? Po veç po më të ka po, kur gjë, do të thonë, publiku e din vetë, nuk është që kam nevojë unë me cek për me kuptu që ti rrin me tonin. Çka është? Ti unë, a di çka vjen, që unë vetëm sepse qeshi, që jam pozitive, kam energji të mirë, besoj, Njëjtë edhe unë. ti menon që unë jam tu lujt. Edhe unë Po njëjtë. kjo është karakteri jam, Edhe nuk unë të shkemi pa karakteri kur jam, me ma e nerva. ki po, veç keshi. Kur jam me Pak nerva ose i mkqyr, mërzitun, do të pak thonë me ka ndodhur mkqyr, diçka. Pak me mkqyrun e keshi, ma dhe njerëzit pikë që kuptojnë këto buzëqeshjet e mia të bukura. Unë e thjesht po të them, mos keq interpreto sepse jam tip kështu. Njëjtë dhe ti mos keq interpreto që jam kësi Mos tipi e që s'kam keq interpretu. Unë e di që ti je shumë nice. Ti ve këta që mos po të kur të afrohem aty që mos një bisedat me tonin. Po quk. Si është mos e merr, e faktin që qeshi gjithmonë, si me thonë, Njëjtë edhe ti, nuk Po, i unë nevojë nuk e me ma kam cek marrë, 100 herë çku? zamër. qa me cek? No, Qa? mos ma cek 100 herë. Çka me cek? No. Çka me cek mëre, cilën pjesë? Që të sen, mos ma cek, mos keq interpreto, mos anej, mos Pa i nej. po, se ti po më thu mu, je mega lojtar, je super lojtar, vetëm se unë jam këtu me ty e qeshi. Come on, ti 8 ditë e funit kena i me tuni, na kena bo lojën me ve se na koshti vllai i madh me i bo. Hajde se po xhelozon gjëra. Jo s'xhelozon kërkush këtu për mua. Okej, Benita, e mbarove me kaq. Mbarova se po Ta xhelozon. zgjas dorën. Për? Po tham, urime. Inshallah sa ma shumë suksese. S'po ma ca... Benita, pa s'ban me Fal. mlon kështu. Ha, Pa, tash ama don të mirën ajo. për? Po unë ta du të mirën ty. Për? Sukses edhe ty. Për çka suksese? Për çka? Oj Benit, mos i keq kupto gjanat. A kuptove faktin që s'kam përmend për xhelozi ty, ose a fakt që s'kam nej me ta për xhelozi. Ule dorën. E kuptove po jo? Ule dorën. A kuptove që s'kam nej me ta për me të bëmë xhelozu? As të kundërtën. Ti ala e menon ashtu? Okej, lypi shpjegimin e lëndrimit për atë pjesë. No, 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 no. No, ama besom, asnjëherë. Unë thjesht e kam pa reagimet e saj dhe reagimet tua kur kam Faj. një herë me njërin, një herë me tjetrin. Shko te qika, se s'kom qef mandej me ma marrë inati për ty, në asnjë moment. Oj Benita, unë me dashtë me shti inati juve, pasha Zotin e kisha ba ma të. Shtëna po me mu probleme Se ti. baj, se nuk është loja me me shti. Me mu Po si pas probleme unë i shti ti. dy goca kundër. Me mu probleme ki, se unë nuk e ha forën. Cilën fore? Forën. Cilën fore, Benit? Unë e bona që e ha. Cilën fore? Cilën fore? Qa bëjsh ti demek budall? Po ti si budall, unë e di shumë mirë që si. Po jemi unë më bë budall. Nuk të qetë. Nuk i të e ditë. Çka më kam të ditë? Që ke lujt? A, jo, ti ke pëlqen për mu. Ke pëlqen për mu për ata rrin kështu me tonin të ditën. No, Benita. Se dhe në të. Çka s'di? Çka? Çka? S'de në? Po çka nuk di? Tash e ti nuk përgjigjesh, unë nuk përgjigjem, vazhdojmë. Edhe nesër njëjti muhabet, mas nesër ti njëjti muhabet. Ego. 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 A mirë pra shko tash, ciao. Hajde, Suksese. Shko te tu. Jo suksese, çka na prap nesër këtu jena. A jena këto? Suksese, se po gjelozon. Heke dorën se menon që... Jo, më se kam problem, e she. Heke dorën. Më sem si ti. Unë i Heke baj gjona dorën. tash i qare, se kam problem. Hajde, del. Sa për ashtu qare, hajde, del. Jo, ja, Çka? lele toni, se aj. Çka be? Ka be more dore? S'du të një të me batë punë se. A po më ka thënë si, si, a e sqaru të pjesën e nantit ajo? Që ta ditë pak thënë. Kena me bisedu prap. Ma, po. Sonte. E qa do me i thonë? Thjesht të më shkoj syni të Klodi. Hm? Ose nuk më isha, do më thonë, nëse ti ke pëlqim për tonin, ti vjen aty pa problem, po ti erdh aty edhe situata ishte pak keq, do më thonë, pak tension, rreshi ty më këshyr mu, edhe Labinoti i ri, ma imagjino më tha, më i ka vrejt që ti është ty këshyr mu, jo tonin në atë pjesë. E unë e pa fola i tu fol, e ti të sy tonë, pse? E ban qetin korrin e përqafosh me tonin, e hitë. Mos e pa E vetës. pse po të pengon? Kush? E që me paken toni që kishte kap. Ti asë më kape. Po e di që ti e fort s'ke nevojë me nga Thanks. mrapa. Thanks. Oj, pata dur të ngjepa. Ah, okej. E mbarova, do më më thonë një gjë tjetër. Unë ti kam dhënë tana përgjigje që ke dasht. Apo? A të mungon gjë? Për momentin jo. E një të rregull. Okej, si do me vepru tash, ta di? Se çdo ditë me ty është diçka me zbulu. Momentin që s... Murë ti me mu. Murë ti me mu. Te. Unë me ty. Pse Yes. murë? Mura si herë me ty. Njëjtë dhe unë e murin. Unë e Kom korrë ta murë. Jo, po s'kam me Se ta ti po qitë. bojnë lojna të këqija me mua. Qoj! Unë e lojna të këqija. Që lojtë ke qemë ty, po bënit? Mos më manipulo mua. Nuk jam të të manipulu, unë jam të të kazu troq. Ti ke thu që ke pëlqim për mua, po rrim ton ditën me Tonin. Se të s'ke thaj? Çka kam thënë? Ti s'ke thënë që ki pëlqim? Kur? Për mu? Po. Ha? Si njeri po. Si njeri? Si njeri më pëlqen. Si njeri. Po, shumë. Më pëlqen shumë si njeri. Okej, si njeri the edhe për Elionën. Okej, edhe unë si njeri kom thënë për ty. Po zë bësh me nerva, hajde Nuk bana këtu, me no, hajde nerva. këtu, hajde me fol. No, nuk bana Hajde me fol. nerva. Edhe unë si njeri Hajde me kom fol. pas... Hajde me fol si njeri, mos rritu i këtash. Ha, fol, sqarohu. Edhe unë si njeri kom pëlqim për ty. Anita, unë nuk kam ish, nuk mu, që tash, edhe sikur po të ishte, nëse një Edhe unë si njeri të, të Nëse një dua qik. ty. E di që më dan. Nëse një qikë... Nëse i qikë rrinë me ideal të kohën, sa të vështirë e ke me mua eshe. Kurse me tonin veç flet, që shka, shkoni ma dakord, beso. Okej. Okej, çka, pse, ty, pse i alo të menu për shembull këtë pjesë? Cilën Pse nuk je me tonin? Cilën pjesë? Pse nuk... Pse nuk je me tonin? Alo. Me që ta jeni, me jeni njofte, keni fole, i kanë fol mirë për ty, e ti e ke njoftë është djaloshe, karakteri ti të pëlqene. Pse? Çka i ty brit? Ha veni? Çka i ty brit? Ka, ka, ej. O zot na ruaj. Të lutna, Elena Nira, të lutna. Po dhe po, një, të, tre. E di që s'jem mësu, po që? Unë, unë jam rrit me kamera. Nga e den. Unë që 3 muaj. Unë jam rrit, kështu sinqerisht e kam, jam rrit me kamera. E unë tash 3 muaj ja kam fillu Prej që me bebe. bë. Unë ja kam fillu tash. Ja kum nisë e vogël me knu kur s'kom ditë as. Gëzohem për ty. Gëzohem për tana suksesit që i ke arrit. Kështu. E që isha funin të nalt. Gëzohem për. Ai pa drejt që jam kanë e vogël. Ti ala je drejt. Jam ta tregu një histori. E kena pas një koncert, jam kanë te Dizelloniat. Te kush? Është një grup Dizelloniat, shumë i famshëm. Dizelloniat. Kam një Dizelloniat. Ja. Edhe unë sa vjet ku mujt mi pas nuk e di, shumë e vogël. Dizelloniat grupi. Po, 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 po. Është shumë grupi fa... U kanë, edhe unë jam kanë aty. E unë e vogël, mura, u as nuk um dita s'di as me, me fol. Edhe mu më qitën përpara, edhe ne, mamuni, as di shikoni kongë, mamuni jo tamuni, majmuni, unë e mamuni, se s'mu isha me shqiptu. Edhe më kallzon mami, tha dilshe para kamerave dhe e qeshe funi. Jam unë i lazdru masanej. Që e një e këta. Që që ba? A bajluna. Ai gara. No, nejse, unë ja kam nisë tash 3 muaj, po që po vonohem mu ambientu. Pak zor e kam, po. Se nuk është lehtë me kamera gjona, po. Qështu? Ha? Që? Tu fol jena. Një punë e kena lonë. Zemër! Ha? Ja, lehte, nga, nga, që? Vëllezin për zyti, ja. Për zyti për vëllezin. Që? Ma beti ke 5 minuta, jo 5 orë. Ku, ku e? A me? Qa ki more? A mo qyre tash? Tash, tash drejt po folim. Me Klodin nuk shkon, bre, nuk shkon. Me Klodin nuk shkon ti. Po na nuk, na jena qaj... Qa të e ka, kështë kuptu më rëva. Qaj të folë, e ide. A brut, kja ka për lojë, pa ajtë se... E di, e di, e di. Ja rrëthëllojnë, më shënë. Rrëthëllojnë, a mu, edhe mos e le pa më rrëthëllojnë. Mos... Klodi nuk shkon. Jo. Gjithmonë gjanat e vështira janë. Hajde, shko të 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 se më një jetë ka, që është të përmeni 5 minuta, aq s'ka dhanë kohë. Ka fillu edhe me të cek kohën, me, të, me sa me nejtë me njerëz, imagjino. Qa me bo Beniti? Pse ka jeta? Që këshyra nej, këshyr knej, këshyra nej, këshyr knej, ka me shku, së di. Apo Benita? U? Hej, mos folni shumë. Pall nëj. Mos folni shumë, po ju thamë. E, a di që do, le se me gja ujë është. A di këtu? Ekmen, ekmen, ekmen. Shkajnë, me që dhe 5 minuta, a banë? Ja, s'ban. Shko, shko se... Po kod, po kod veta jo Si ke guximin me shku kundër rregullave? Ane që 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 i afrohet aty në mes ti. Po i ka, qa, a sheh guximin? Hej! Hajde t'ju kallzoj kamerave. Ej, re! Qa ki? Po du me gjujtë në Po s'mune se A bën me gjujtë, please, lutna. Shkon në nominim. Po pse do me gjujtë, me gjujtë unin? Që të kam pa unë e more? Tasim, Kur? tasim. Kur? E shkuar, Jo, Unë bona bona gabi. dhe shta me të ati. Edhe brava. Ta di se është... Ka, është, si ka thonë maestro, bona gabime, dishta me ta fut ty, ja futa vetës time. Bona gabime, dishta me vra vetën, e vrava dikë tjetër. Ja futa qëtë. E Pse jeni puthë se më ke kazu ti? U lëndu Klodi shumë. Po kjo është jetë. Qa, qa, qa the? Benita? Seriozisht a? Ko? Klodi u lëndu shkaku se nuk ja ku mja parushin. A mu për ndryshe Klodin e kam best friend. Erdha, i tash. Jo, s'po Shkojmë. vjen. Ja, jo, po. Jo, erdha! Hajt. Po shkona? Me lundrimin kam me pas ken ken. Qa dhe? Ama dorën se i Jo, ka. qa, do 2 minuta, mund në me nej. Ja, Tha, jo, ti vetë tha, tha flasim. Ama dorën? Po pse Benit, po? Ej, pse bën kështu? Çka Po bëj? pse bën kështu? Çka po bëj? Hajde, Ciao. Ama dorën. Ciao. Kështu më thale, s'jam zot si sti si toni unë me i dhonë. Ma se s'den rre. Jo, hekuri, si thot shkurt, ja. Hekuri rrëhet sa është i nxehtë, po. se do ftohtë, ma. Po, a ban me ta bëj pe shpytjen e fundit para se me ik. Ai që ashtu e rreh, din me rreh mira? Se se di. Ai që ai.